Përshëndetje Riona, përshëndetje gjithë publikut edhe Albit që është në prezente studio. Tashmë mungojnë pak ditë për startimin e këtij projekti të parë Italian Dance Tirana. Jam dhe jemi shumë të emocionuar, flas edhe për palën italiane nga Alessandra Celentano, që është hera parë që vjen në Shqipëri edhe të gjithë kastin nga Italia. Kështu që Albi me siguri u ka folur gjatë e gjerë për të gjithë projektin dhe zhvillimin e këtij projekti, nga të gjithë stilet dhe gjinitë e ndryshme, nga klasikja, kontemporaneo, hip-hopi dhe baleti modern. Kështu që ne mezi po presim, kurioziteti është i madh, sidomos edhe nga nxënësit që vinë për herë të parë në Tiranë. Kështu që besoj të do kalojmë 4 ditë të bukura, 4 ditë të stage dhe dita e fundit do të jetë shfaqja, po me siguri Albi jo ka thënë të gjithë. Kështu që unë ju përshëndes nga Italia dhe shihemi shpejt. Mirupafshim dhe faleminderit. Kemi një gjë, po themi është me përmasa të mëdhaja për të parë që ndodh në Shqipëri, por me një jehon të vogël sepse për fat keq në Shqipëri lajme bëjnë gjërat, jo vetëm gjërat e bukura, por njëherë mund ta them edhe gjërat mediokre. Gjysom, kështu që është projekti i mirë sepse është për herë të parë vjen një kast italianësh në Shqipëri nga programi De Filipit dhe kemi një workshop, një open class për të gjithë brezat, për baletin me të gjithë, sepse Shqipëria ka nevojë për të marrë baza të mira baleti. Dhe po mund të them që studentët e mi, gjithë prenotimet e këtij workshopi open class janë vetëm italianë. Nuk pati shumë kështu nga stafi Maria dhe Filipit, po thua, ose njerëz që kanë bashkëpunuar. Koreografët. A koreograf do të ketë për shembull emra të njohur balerinësh shqiptar, tipit Ambeta, Claudia. Jo, është Kledi Kadiu, edhe në shqiptar është Doris, që e kam koreografën akademisë time, dhe një Dorian Grori shqiptar. Që është i baletit klasik. Një pjesë e tij pastaj në italian, duke filluar nga Alessandra Celentano që shikon ai amicit.